Epo, Seymour, ia dola, pavarësisht udhëzimeve tuaja. Ah, mbikëqyrësi Chalmers, mirë se erdhët. Shpresoj të jeni të përgatitur për një drekë të paharrueshme. Faleminderit. Oh, ju perëndi, pjekja ime është shkatërruar. Po sikur? Unë duhej të blija ushqim të shpejtë dhe ta maskoja atë si gatimin tim. Këndshëm djallëzor, Seymour. Skinner me shpjegimet e tij të çmendura. Mbikëqyrësi do të ketë nevojë për ilaçet e tij. Kur të dëgjoni ekzagjerimet e qartë të Skinner, sonte do të ketë telashe në qytet. Seymour. Mbikëqyrës, unë isha thjesht, oh, duke shtrirë viçat e mia në dritare. Ushtrimi izometrik. Dëshironi të bashkoheni me mua? Pse del tym nga furra juaj, Seymour? Oh, ky nuk është tym, është avull. Avulli nga molusqet e ziera në avull që po kemi. Molusqe të ziera në avull. Oh. Mbikëqyrës, shpresoj të jeni gati për hamburger të shijshëm. Mendova se po kishim molusqe të ziera në avull. Oh, jo, thashë proshuta të ziera në avull. Kjo është ajo që unë i quaj hamburger. Ju i quani hamburgerët proshuta të ziera në avull? Po. Është një dialekt rajonal. Oh, oh, cili rajon? Oh, në veri të shtetit të Nju Jorkut. Vërtet? Epo, unë jam nga Utica dhe nuk kam dëgjuar kurrë dikë të përdorë frazën proshutë të ziera në avull. Oh, jo në Utica. Jo, është një shprehje e Shqipërisë. Shoh. E dini, këta hamburgerë janë mjaft të ngjashëm me ato që kanë në Krusty Burger. Oh, jo. Burger të patentuar Skinner. Receta e vjetër familjare. Katër proshuta të ziera në avull. Po, po, dhe ju i quani proshuta të ziera në avull pavarësisht faktit se janë padyshim të pjekura në skarë. E di ti. Një gjë që duhet. Më falni për një sekondë. Sigurisht. Oh. Ishte e mrekullueshme. Kohë e mirë u kalua nga të gjithë. Jam jashtëqitje. Po, duhet të jem. Zot i mirë, çfarë po ndodh atje brenda? Aurora Borealis? Aurora Borealis. Në këtë periudhë të vitit, në këtë kohë të ditës, në këtë pjesë të vendit, të lokalizuar tërësisht brenda kuzhinës tuaj. Po. A mund të shoh? Jo. Seymour. Është në flakë. Jo, nënë, janë vetëm dritat e veriut. Epo, Seymour, ti je një djalë i çuditshëm, por më duhet të them, ti. Avull një proshutë të mirë.